Qindra e mijëra spektatorë kanë ndjekur në fëmijërinë e tyre një film me një djalë të vogël të cilit i iku gjeli nga dritarja e banjës. Besoj që e kuptuat, bëhet fjalë për filmin Në shtëpinë tonë, bazuar në këtë film do të vijnë sot varianti portokill i atentateve. Ndjekim fillimisht insertin dhe pastaj atentatet. Ky është një film me skena të forta erotike dhe nuk lejohet nën 18 vjeç, prandaj e kemi koduar. Pini është 1 2 3 4. Shikim të këndshëm. Babi, unë jam njeri shumë i keq. E di dhe vetë. Vajtët sot me Anën në shkollë apo jo? Pse nuk e martojmë Anën, o babi? Pse mendon ti se duhet martojmë Anën? Kam dëgjuar. Ku ke dëgjuar? Në dhomën tuaj të gjumit, kur bini të flini me mamin. Po pse thua që paske përgjuar ti? Jo, për kokën tënde nuk kam përgjuar kurrë, o babi, po ju flisni me aq zë të lartë, sidomos mami kur nxehet. Harron që mund ta dëgjojnë edhe komshit. Po atë djalin e njeh ti? E pret Anën çdo mëngjes para dyqanit të frigoriferëve, se aty punon. Shoku Fatos, fitorja na bën të ndalemi seriozisht dhe të analizojmë punën tonë. Ne u përpoqëm të evitonim disa dobësi në lojën tonë. Synojmë. Ju uroj sukses juve dhe ekipit. Hajde. Ke dhe shumë e lojën të keqen babi, a, se fillon telenovela. A ke dhe shumë e lojën se fillon telenovela, jetoj jetë, është e bukur. E, ke dhe shumë e lojën, fillon telenovela. A? Ke dhe shumë e telenovela, se fillon lojën, kështu. Tha o babe ti me telenovela si grua e keqe. Po pra mirë e ka, na e bërë si shtëpiake të dëshpëruar. Po çfarë të bëj më keqen babi? Nuk më ra gruaja me X fesa, më ra me X fshesa, çfarë me bo? Çfarë ke shkruar aty ke dora ti, a? Këtu o ba. Kjo është targa e makinës që vjen ai shoku Anës dhe merr Anën darkë dhe e sjell mëngjes o ba. A po shoh aty? Rrugaç. Është shoqja e motrës ajo. Po po, shoqja e motrës me bark, me mjekër qeros. A po shoh aty? Rrugaç. Është shoqja e motrës ajo. Po pa po. Edhe ke ble qumështin siç thash, hajt. Po ça ta blej qumështin o ba? Unë edhe kur s'pi qumësht, ato shokët më thonë që ti i ke buzët me qumësht. Pastaj lekët e qumështit i mori Ana o ba. I mori, ej. Mirë lekët, po ç'më je veshur kështu ti moj? Ku do shkosh? Ama ba mo sa i bezdisshëm që je edhe ti. Nga shtëpia në makinë, nga makina në pub, nga pubi në makinë, nga makina në shtëpi prapë domethënë. Pastaj e kam çun me gusto, nuk e ç'i thua, sa orë të bukur më ka bërë dhuratë. T'ia hëngsha zemrën. Ej, duhet t'i blej dhe unë një gjë burrë se s'ka lezet. Po pra, me 1500 lekëshin e qumshit. Aha, aha, me 1500 lekëshin. Kam marrë rrogën tënde unë. Ana, hajde këtu. Hajde këtu ke baja. Ana! Bë gafe vje para orës 4 mëngjesit, gjej motel e futu, more vesh ajo. Kështu. Dhe në futu. Edhe rregullo gjoksin se të kanë dalë sutjenat. E kundërta, nejse. O ba. Ha. Ai është? Ej, po që e ka me çuni, o. A? Pa e ke bo një muhabet, si është një muhabet, ke ba? Kush? Ai që ja taka taka tush, a ke bën... Ça thu, o ba, ça thu? A ke bo një muhabet, ça ti bësh muhabet shumë? Më kapi një ditë jo, ba. Ha. Më tha, o Miri, unë e kam seriozisht me motrën tate, tha. Po pra, deri në qershor. Heq na ka gjetë, më ka ik familja për leshme. Nuk bë... Fillove prapë ti më. A ke dhe shumë, se seri e bukur kjo. E? E, a, ke dhe shumë. A seri e bukur, po po se pash telenovelën bëhen keq. O babi, po shko puno, si ndonjë lek në shtëpi, o ba. Po unë punoj më të keqen babi, po është rroga që s'pi më ujë fare. A do motra jote shkollë private? Jo. Do, do. A do motra jote me pi, me pi kafe ke blloku? Jo, po. Po do, do, si s'do. A do ti face bitch? Qa është kjo? Facebook, o ba, Facebook. A, Facebook. A do ti me lujt PlayStation? Po PlayStation, o ba. A, pra, a do mami ndarke? Megjithëse është pa lek, aro. O ba, po bën ndonjë punë tjetër dhe sill ndonjë lek shpi, o ba. O, të punoj prapë, unë, a? Po pse s'punon ti, ha? Punoj unë, ha? Po unë jam kalama, o ba. Hiç menja. O ba, bo. Ha. Ça do me thënë, avash, avash o shoku se ia grise astarin. Hiqem babi. Hmm? Ja. Miri. Mirë? Mirë, po. Ja. Si ta them unë ty më burri dhe jo. Ke parasysh? Kur je tu i dhonë makinës? Edhe deli sorkadhe përpara. Po sorkadhe, sorkadhe, jo sorkadhe pylli kështu, au jo, au. Edhe duhet ta shpëtosh ti të frenosh. Edhe freno, gosh, shkel, freno, vup, vup, vdiq sorkadhja. Pastaj, ku i dëgjon këto llaf të pista ti rrugaç? Po jo, ba, ai drejtori po i thoshte mësuesit fizkulturës që po i bënte stërvitje asaj zyshës kimisë, o ba. A po shoh rrugaç? A shoqja e motrës ajo sorkadhja. Ul aty. Ku i dëgjon njëherë këto llafe të pista? Ku, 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 ku? Po jo, jo, ba, po unë e kisha mbyll veshët, po ato fjalët më hynin vetë në vesh, o ba. A, mirë, ule, qetësohu, qetësohu. Hesh, po në shkollë ça bëre, s'na the fare, ça bëre? O, babi, o, babo, si ka mundësi, o ba? Kjo ora matematikës, vetëm unë e dija tabelën e shumëzimit, asnjë s'e dinte. Si ka mundësi? Po se je çuni i babit ti, brrr, ka baba çun, e lej lej, ka baba çun, aman aman. O babo, edhe ke ora letërsisë, vetëm unë e dija vjershën, asnjë s'e dinte o ba, si ka mundësi? Po se je çuni i babës ti, brrr, ka baba çun, e lej lej, ka baba çun. O babo, babo, kur dolëm ne nga nga shkolla, shkum në lokal, gjithë morën lëng frutash, unë piva 6 birra dhe 2 uiski o ba. Si ka mundësi o ba, ë? Po se je 21 vjeç prap plas parë më të keqen babi, pra ne. A marova mate. A marova mate. Po shopi çik po.